Cilat mund të jenë pasojat, i merë të doja të pyesja nëse nga këto njërime që po bën kryeministri i Kosovës Albin Kurti ndaj mesazheve që po bën nga ndërkombëtarët? Praktikisht ekonomia e Kosovës nuk ka çka të goditet më tepër. Është për fat keq ne jemi një vend i varfër, po vuajm shumë nga krizat e njëpasnjëshme, inflacioni është shumë i lartë, ka goditur edhe Kosovën. Mandej prej fillimit të janarit e këndej po na ik edhe fuqia punëtore, domethënë në shumë aspekte jemi të goditur, nuk ka çka të goditet më shumë Kosova. Natyrisht do të vjojmë të mbesim në shumë planet të izoluar. Me gjithat, ky vendim nuk duhet të kthehet prapa. Është një vendim shumë i rëndësishëm, edhe me këtë e tregojmë, si me thanë, po ashtu një farë dimenzionit të ushtrimit të sovranitetit të vendit. Mandej kemi justifikime mjaftueshme, jo vetëm rasti i Banskës, po strukturat kriminale që kanë pasur një farë ndikimi edhe te qytetarët serb atje, tash janë relativizuar edhe tregojnë, si me thanë, shenjat, veriu i vendit po frimon më lirshëm. E shërë, ndërkaj